Po këta janë një kategori njerëzish për cilët meritojnë çdo fjalë, por njeriu nuk duhet të prish gojën e tij për t'u thënë fjalët që këta meritojnë. Një gjë ju siguroj, se do t'jenë shqiptar takspagusin shqiptar, që do paguajnë urrëtin e këtij karakteropati, siç paguën me agonin, siç paguën me raste tjera, ju garantoj se në këtë rast do i paguën një për një, po tashmë jo nga xhepi, ndonëse ne do bëjmë ligjin, që çdo arbitrazh jashtë ku i çdo akt jashtë kushteve ligjore të dëm shpërblehet personalisht nga Edi Rama dhe Belina Balluku. Kjo që ndodh është dëshmia e shëmtur, vjen pas televizionit Ora, se si ti shuim, po i mori dhe i qoj harapin e zi atje, e njini ju atë piramidave, farudin e famshëm, për gjandar. Pra, ky është njëri i çmendur nga fobia mediatike, nga kundërshtit, nga kritikat, ky jeton i tmerruar për shkak të vjedhjeve që ka bërë, ka firmosur, jo si kryeministër, por si kryetari një organizate kriminale, për cilat ju garantoj se kur nuk do mund të shpëtoj, çfarë do që të bëj, le të rafshoj çdo media, le të bëj gjithçka, opozita shqiptare do ta hedhate aty ku ajo meriton dhe shumë shpejt. Faleminderit shumë. Për protestën e 60-vjetorit, si madhështore, Shqipëria, ai druani se liderët evropian do ta kesh kuptojnë mesazhin. Jo, nuk kanë liderët evropian, nuk janë si Edi Rama. Liderët evropian janë liderë të zgjedhur me votën e lirë të qytetarëve të tyre, dhe ata e dinë se vota e lirë, nga vota e lirë buron shteti ligjor, lirit dhe drejtat e qytetarëve. Asnjë gjë kuptoj. Policisë vendoset tek ura e lanës. Ku do të protestoni? Tani gjithçka është në dorë të protestuesve dhe të organizatorëve. Ato do të vendosen in situ, por ne bulevardin nuk e lëshojmë. Si do ta tejaloni atë? Mirupafshim.